Në këtë dekadën e fundit, fillimisht nisi si një lëvizje e madhe e mjekëve dhe infermierëve drejt Gjermanisë. Kurse intensive gjermanishte e dëshirë shumë e madhe për t'ikur në Gjermani. Më pas u pasua edhe nga shumë profesionet të tjera. Në këtë vështrimin tuaj, duke qenë edhe pedagog, duke qenë edhe mjek, duke njohur nga afër ambientin, cilat janë shkaqet që e detyrojnë një mjek, një profesionist për të ikur nga Shqipëria? Thjesht ekonomike apo jo? Ekonomike patjetër janë të rëndësishme. Janë kyçe, sepse po t'i shohim neve meqense përmendët një dekadë, po të shohim një dekadë, nuk ka ndonjë diferencë të madhe e ecuria ekonomike tek ne krahasim me 10 vjet përpara. Kemi mbet po aty, ndërkohë gjithçka tjetër ka fluturu, të ardhurat kanë mbetur po aty, legjislacioni ka mbetur po aty, të ardhurat dytësore nuk shifet as dikund që të futen si diskutim legjislativ për profesionet e rregulluara që përmendët. Mundësit e karrierës shumë të ulta, mos harrojmë 10 vjet e kusur se në hapur akoma për shumë doktoraturat, për këtë do të i futet asaj pjesë, ka një kërkesë shumë të madhe. Le të shpresojmë që hapen shumë shpejt, por u bën 10 vjet e 6 muaj. Nëse këta do rrinin do prisnin, funksionon ai formati prit gomar, mbi bar. Ishte shumë më lehtë atje. Pse ishte shumë më lehtë? Spari, sepse duket shumë qartë që produkti që marrim sim kënë vlen shumë qartë për Gjermaninë. Pra ne arrim të prodhojmë, kemi fuqinë prodhuese si universitete për të krijuar mjek dhe infermier taft për të punuar në Gjermani. Që do të thotë shumë qartë këta janë shumë mirë për të punuar dhe në Shqipëri. Po vlerësimi që ne u bëjmë atyre është komplet gjë tjetër. Dhe do ju kujtoj fillimet fare, në fillim fare ekzistonte narrativa, se duke qenë se unë kam jetuar më nga afër. Narrativa funksionon që po hikin të doptit. Po hikin ata që s'po futen dot në për specializim, ata janë duke hikur, ëh, nuk se ne nuk i duam, pse nuk i duam? Edhe sikur të ishin dobët me të vërtetë. Se ka një të mirë, ka një të keq, ka një mesatar. Po shqiptarë jemi ne, po produktu, po që e ka mjaftueshëm i mirë që Gjermania e do këtë doptin. Pastaj filluan shtresat binin, po binte gjithmonë më shumë, vit mbas viti filloi të mësoj gjermanisht gjatë shkollës. Pra studenti e kishte të qartë që gjatë shkollës që do të hiqte. Mbaronte do ikte. Dhe diku rreth 4-5 vjet përpara filloi një fenomen tjetër, që në ditët e orientimit që ne bëjmë me maturantët, maturantët vinin na pyesnin dhe patjetër dhe ne i pyesim që pse don mjeksi për të kuptuar mos je ndoshta për stomatologji, mos je për farmaci, mos je për shkenca të tjera dhe jo. Na thonë jo, duam këtë lloj profesioni sepse duam të hyjmë këtu që të hikim në Gjermani, që maturant. Çfarë ndodh? Përveç faktit që patjetër këto do hikin, do kesh një problem shpopullimi e me radhë. Çfarë ndodh? Ka dhe një element tjetër. Të paktën në këtë periudhë kohore që ndodhet në Shqipëri, mund të jepte një kontribut personi. Neve, kur mendonim që do rrinim në Shqipëri, kishim një kontribut ekstra. Kishim një ndihmë që ndroni më shumë në ndihmë, bëjsh vullnetarizma e me radhë. Kur ti e din që do hikësh, e gjithë kjo është thjesht një lumë për t'u kaluar dhe do e kalosh.